Muarem, a haron gjithë shka kur një gjithë është në skenë? Haron gjithë shka rëdhërë të teje, haron e bën zero dhe është vetëm vetja jote? Po. Po. Muarem, a me ndonë se tash më dike ka për fronin jemi i miri dhe si a vlen më të vazhdosh? Mund t'i fullosh një tjetër, mund t'bëhesh hoqë, ku diun? Po. Po? Pra, është kjo moment? Po. Se që se bëja shorë, do vishë në studio prapë, më stua një zonë. Po, do vishë, po. Po, pra. E, Muarem, e le dhjoj, imaginon tani jeres tjetër, ne pa pritu të marim vesh që Muarem i shbër hoqë, prak, edhe Muarem të lutem, ajde kësa radhe, si të visi hoqë, dhe vjen Muarem i, ej, po, do kesh dhe veshën të si hoqë, do kesh dhe veshën si hoqë. Po, normal. Yta, e ke thënë grua si gjë? Po. Po, qa fot? Êshtë dakord? Po. Tani mos u thuaj që i ke vendosë vërtet, prak. Po, të them, ondra ime, është që të... Prit, ëndra jote ka qënë të shkojnë në Turqinë njërë, dhe ke akoma? E, kam akoma. Tani? Po, atë që duhet të realizojnë, në shalla ma mundësion zotin, që? Në këtë jetë, që të lej muzikën dhe të bojmë hoqë. Dhe aqë sa kam imër për shemë, që të fare me njerëzit dhe të uzoj njerëzimin. Po, dhe ti mendoj që është momenti tani në këtë mosh, apo ndoshta pret puna dhe pak? Edhe pak, po jo shumë gjatë. Ledo, kjo është lajmë në fakt, Muarem Ahmeti që deklaron në studion time, sonte, në 29 vjetor, që së shpeti të bëhet hoxh, praj e... Inshallah po. Inshallah po. Po. Aja është caktimi Zotit, se çdo gjë ta mundëson Zotit. Na urdo. Pra nga një super këngëtar, i papar, që kapte 15.000 euro minimumi natën, në koncert, dhe kur them natën, jo njerë në muaj, asë njerë në javë, disa njerë në javë, pa pritur thotë, do zoti dhe bëhem hoxh. Ty i tënë se këshim dëgjuar në njerë të gjë. Unë kam dëgjuar që në fakt ka ca njerës në cilët lën gjithë pasurit e tyre dhe në i famënyre bëhen asket, jetojnë pasaj për të mirën e tjerëve, për ndimuar tjerët, po jo në Shqipëri. Këtu në Shqipëri e i pari që deraron këtë gjëta. Êshtë edhe një gjë tjetër. Ma thuaj. Tani, oke, ne unë jam në profesionin tim, shumë a ka përcaktu zoti, rëskun dhe në fakën. Por, unë mund t'jemi famshëm në botë, të Zoti nuk jam i famshëm. Muarem Ahmeti se ja zotrin.